Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me emisionin Ekonomiks. Edhe disa ditë në ndaj ndërsa të filloj zyrtarisht fushata për zgjedhjet e jashtëzakonshme, ndërsa përfaqësuesit e bizneseve kanë filluar të shfaqin kërkesat ndaj tyre për partitë pra, por edhe për qeverinë ardhshme. Alianca Kosovare e Bizneseve ka kërkuar që të pasurohet ligji për rimëkëmbje ekonomike me 14 pika shtesë. Njëra ndër to është edhe heqja e kushteve pa kushte e ndëshkimeve dhe interesat e borxheve publike për bizneset dhe qytetar të grumbulluara me vite deri në fund të vitit 2020. Për të folur në detaje për këto kërkesa, por edhe për propozimet të tjera, në studio kam të ftuar kryetarin e AKB-s, Hakim Shaini. Mirëseri zot Shaini. Mirëseri Xhej. Gjithashtu të ftuar kam edhe njohësin e çështjeve ekonomike, Ismet Mulej. Mirëseri zot Mulej. Faleminderit, mirëseri gjatë. Zot Shaini, dje patët një konferencë shpalosët 14 pika që të pasurohet ligji për rimëkëmbje ekonomike. Këto propozime prapo vinë para hapjes zyrtare të fushatës për zgjedhjet e jashtëzakonshme, me 14 shkurt do të kemi zgjedhjet. Cilat janë pikat që i keni kërkuar, në fakt, kërkesat që i keni drejtuar partive politike dhe qeverisë ardhshme? Duke parë se ekonomia e vendit po kalon në një tranzicion të vështirë nga pandemia dhe kemi për herë të parë pas luftës një rramje të madhe ekonomike, të zhvillimit të mbrendshëm po edhe të jashtëm, por edhe ashtu edhe turbulenca të mëdha politike. Ne si Aliancë Kosovare e Biznesit në bashkëpunim me gjitha degët tona anë mbanë vendit, me bizneset të ndryshme, me institucione të ndryshme, po ashtu edhe me qytetarë të ndryshëm, kemi arë në përfundim që vendit për të dalin nga kriza i duhen disa hapa konkret që duhet të bën qeveria vendit në bashkëpunim edhe me partitë politike qoftë në kohën e tanishme apo qoftë edhe në kohën e ardhshme që kërkesat që ne kemi bërë. Partitë cilat do të formojnë, njëra disa nga to do të formojnë qeverinë? Natyrisht do të formojnë, por kjo është edhe i adresuar të vetë qeverisë aktuale, sepse nuk duhet të ndryshon asnjë ligj për kërkesat që ne kemi bërë. Duke përfshirë 14 kërkesa për datë deri në datë 14 shkurt, ne mendojmë që këto kërkesa janë edhe kërkesa ekonomike, janë kërkesa edhe sociale, janë kërkesa edhe humanitare, janë kërkesa të cilat do t'i shpalosëm një nga një në emision, por dua të them njëra nga to, për shembull, pse të mos hiqen gjitha dëshkimet dhe interesi i gjitha borxheve publike që janë grumbulluar me vite. Pse mos hiqen këto borxhe të cilët qytetarët i kanë? Pse mos të zhdeblokohen të gjitha llogaritë bankare të qytetarëve dhe të bizneseve për një afat 6 mujor? Milion hapsir atyre që këta të kenë aktivitet të legalizojnë aktivitetin, se disa në mungesë dhe në blokada të llogarive bëjnë aktivitet jashtë bankar dhe të kthehet në informalitet. Kërkesë tjetër e cila është shumë e rëndësishme në kohën e pandemisë, pse mos të lirohen të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës për të ndryshuar dokumentacionin që kanë nevojë ndrimin e tyre, qoftë letër njoftimi, patën shoferin, qoftë pasaportin dhe dokumentat e tjera pa pagesë. Për arsye se ne kemi shumë qytetarë, kemi shumë shoferë, të cilët në mungesë të aty 1.015 euro, 20 euro, 30 euro, që duhet ndru, ata nuk kanë mundësimi ndru dhe është një mundësi që ata të jipet kjo mundësi. Qartë, zotë Shaini, do të flasim në detaje për së cilën pikë në pytin pasuse, duhet të inkuadroj edhe zotë Mulej. Zotë Mulej, para fushat kemi, fushat zyrtarisht janë edhe disa ditë që në ndajnë. A keni vrejtur që ekonomia është një për elementeve kryesore të partive cilat potentojnë pra që të marim vot? A është i mjaftushëm hapsira që partit politike kanë dhe në ekonomist duke marë për basë edhe vitin pandemik 2020 që ka qenë jashtë zakonisht të rëndë? Realisht nuk është situat fokusi kryesori kësaj fushate, dhe më thanë, rrimkëmbje ekonomik ose zhvillimi ekonomik. Me sa që kam arritë këto kohë me i përcjell partit politike, po ashtu edhe mediat hapsiren që u kanë kriju partit politike, mund të thëmë të 1/10 është hapsira që është kushtu, dhe më thanë, kësaj problematike. Edhe pse është problemi kryesor, problem ndoshta që në një mënyrë i papërsëritshëm për këto 20 vite,
që mund të jetë me pasoja për edhe për shumë vitet e tjera. Si pas studimeve të fundet, dhe më thanë, bi 80% e bizneseve janë të atakuara nga pandemia, dhe kjo në kuptar ma pak investime, ma pak vendet punës, depresion të jarë zakonëshëm, falimentim biznesesh, grumbullim, borqesh. Pra, është një situatë për cilën kam prit që partitë politike do t'jenë shumë të fokusuara, po ashtu kam prit edhe media që do t'i kushtojnë shumë hapësirë kësaj problematike, natyrisht, dhe më thanë, përfshi edhe pandemin, dhe më thanë, si aspekt ose si problem shëndetësor. Por, pak jo është kushtu hapësirë, dhe i tash kemi pa vetëm dy parti politike që kanë prezentu program. Ato koncept idet rreth reformës ekonomike, por të cilët ende nuk kanë ballafaqu në për studio televizive këto programe, nuk kanë ballafaqu me ekspertë të ndryshëm, nuk kemi pa, dhe më thanë, takime me të organizuara me sektorët ndryshëm të ekonomisë, për të pasë të cilat janë idetë kryesore, të cilat janë strategjit që i kanë partitë politike për ta, në thanë, nëzirë vendin në këtë situatë që është futur. Zotë Shaini, të hymë të 14 pikave për shikuesit, pra të kemi cilat pika keni kërkuar, një nga një, më pastaj do të analizojmë së cilin veç e veç. Por, fillimisht, nëse mundesh pikat, jo pas gjatër shumë, por pikat kryesore, pra kërkesat kryesore. Po, do të thotë, pika numër një që ju është dërguë kryeministit vendit, Hoti dhe të gjithë liderve politik ditën e djeshme, janë si vjen, të heqen të gjitha taksat për licencat për prodhuesë dhe për punuesë vendorë. Kjo do të jetë një mundësi e mirë, që ata t'ju rritet fuqia. Mos t'i komentojmë, vetëm s'ti lezëm kërkesat njërë. Të heqen pak kush ndëshkimi dhe interes për borxhe publike. Dogona dhe cilët kanë ndaj dogonës dhe institucioneve tjera. Të falen borxhet publike për biznes dhe qytetarët deri në fund të vit 2019, të paguen me kusht ato 2020, e që të jenë me një afat 6 mujor dhe në 2021. Qeverit lokale të hjekun të gjitha taksat komunale për ato komunat që nuk i kanë hjek. Ka disa komunat që i kanë hjek. Të hiqen ndëshkimet për mjetet motorike të paregjistruara, sepse ka mjetet motorike të paregjistruara dhe ato, kur të dojnë më regjistruhe, me këtë rritet siguria në komunikacion. Ato këja dhe dogona, por edhe institucionet tjera, të ishtë deblokojnë të gjitha logaritë bankare për qytetarë dhe biznese, për cilën ata ju lirohet mundësia që t'i paguajnë këto obligime, të lirohen dhe të legalizohen kyçja e qytetarëve në për shërbime publike të zekë ka në formë informaliteti, pa ndëshkim, gjithmonë flasmi, pa ndëshkim. Të lirohen nga pagesa qytetarët për ndërimin e dokumentacioneve, si sash maheret, që aja është një kosto e lartë. Të hiqet dogona të vëshëja për prodhues, për punues, pa kushte. Të hiqet dogona të vëshëja për maskat mbrojtëse. Është obligative të ke maska, kurse paguhet të vëshëja për to. Në anën tjetër, të subvencionohen eksportuesit e vendit. Në këtë kohë të pandemisë, të cilët ata të heqet për kufizimi vjetërsisë e automjeteve, që janë më shumë se 10 vjetë, në këtë formë i ndihmohet qytetarëve të importojnë disa makina, të cilat janë edhe në vend këto dhe nuk mund të regjistrohen, por në anën tjetër me këtë rritit edhe buxhetin në këtë kohë. Të liberalizohet tregu ekonomik më shumë, qoftë ai arsimor, qoftë ai financiar, qoftë ai shëndetësor, mënyrë që të hipet mundësia konkurrencës. Me gjitha këto, se cila parti e cila do të zotohet për këto, do të prek ndjenjen e se cilë qytetar dhe biznes. Nuk ka qytetar dhe nuk ka biznes në Kosovë që nuk ka shprej nga kriza dhe pandemia. Në qoftë formë direkte, qoftë formë indirekte. Si të mblidhen të hyrat, zotër Shahini, në rrasë e këto zbatohen? Për faktin që do të ketë falje, do të ketë lirim nga taksat, gjitha këto 14 pika, si do të ketë mblidhet të hyrave më pastaj? I kemi ndëgju partit politike se cila për thotu në kam investu 1 miliard euro. Që ato 1 miliard nuk janë kërkun. Dhe pikish këto i përfshin 1 miliard euro, ndëshkime i përfshin 1 miliard euro që qytetarët i kanë borxh. Nëse para disa viteve, jo kemi falë veriut Kosovës rrëth 380 milion euro
energji elektrike. Dhe është vetëm një pjesë e qytetarëve. Pse mos t'ju falet qytetarëve anën bon vendit, duke përfshirë gjithë territorin e Kosovës, borxhet dhe ndëshkimet dhe interesit që janë mbledhë me vitet e tëra. Dhe ato nuk mund mbledhen. Ato nuk kanë mekanizëm që shfarë qysh dhe së titim ledhin. Me këtë formë, ata do të pastrojnë databazën e institucioneve shtetënore, do të hjekin qytetarët të vendit nga stresi për të kryer ato obligime, dhe në këtë formë, jepet mundësia që Kosova, në momentin kur kërkon bërç publik, apo kërkon mbështetje nga organizatet e ndryshme financiare, që kur prezenton borxhet, ka ma pak borxhe, sepse me këto borxhe nuk mund të merë as kredi, sepse këtu janë borxhet tekshia, që shteti nuk mund të merë. Zoti Mulej, si vlerësoni këto pika, këto kërkesa nga Alianca Kosovare Bizneseve dhe a mund të inkorporohen prej partive politike? A mund të merën parasysh? Realisht është, si thuhet, një material i mirë për diskutim. Dhe unë, do më thëmë për përgëzëj Zotin Shahini, për shkak se ka fut në tregun diskutus një koncept i cili mendon që mund ta rimkeme ekonominë e Kosovës. Natyrisht, për një pjesë, kam mendim ndryshe për shkak se po mund bëhet falja borxheve ose kamat vonesave, po vetëm për kohën e pandemisë. Për shkak se rrezikojmë me përfitu biznese jashtëzakonisht të mëdha, të cilat kanë propambetje të mëdha, domethënë, edhe i bojnë me qëllim propambetjet, nuk i kryjnë obligime ndaj shtetit edhe para pandemisë. Pra, duhet të fokusohemi te pandemia. Problemet politike nuk kanë kriju hapsirë për studime të thelluara se cilë sektor realisht i ka prek pandemia. Jo të gjithë sektorët e kanë vujt pandemin. Një pjesë e bizneseve kanë përfitu, do më thamë, për situatës e pandemis, pra janë biznese cilat kanë rrit qarkullimin e tyre. Por ka masa edhe të tjera plëcuse për atyre që propozoj Zoti Shahini. Jam pra faljes se kamat vonesave nga ATK-ja, nga Dogana, nga institucionet tjera. Për periudën pandemik, për vitin pandemik. Pa tjetër për periudën pandemis. Por, mas arroni se qeveria ka gati një vetë gjysmë që kanal pëthujse të gjitha investimet kapitale nga bugjeti Kosovës. Edhe mungesa investimet kapitale nga bugjeti Kosovës në kuptën ma pak kesh në tregun kosovar. Po ashtu, huat cilat janë marë dhe projekte cilat po realizohen me fondën ndërkombëtare janë të pamjaftueshme për të mbajt gjallë, dhe më thanë, ekonominë e Kosovës. E tjetër, kemi pasi problem të jashtëzakonshëm për mësardhjen së diasporës. Mësardhja diasporës kanë nënkuptu ma pak, dhe më thanë, qarkullim, ma pak punë për zyrtarisht, pra nga administratë azimore është rrëth 1.2 miliard euro dhe në shifrat e nëntorit të vitit 2020 që ka pasu qarkullim ma pak. Na mësardhjen se kjo multiplifikohet, na i kemë 800 milion ma pak, ose i bjen, dhe më thanë, 1.2 miliard ma pak bugjet dhe më thonë të gëmbullun për esaj që është planifiku. Por nëse e shofim në ekonomia, jo mund tjetë 5-7 miliard më pak, dhe më thonë të qarkullim në Kosovë. Pra, ka shumë masa që do duhet të ndërmerë të kjo qeveri ose qeveria arshme që të vjenë. Po edhe partit politike, unë do dëja që të shifë që shumë a shumë debate rrëth këtyre problemeve, edhe rrëth faljes e borqeve, edhe rrëth se heqes e shumë taksave cilat i përmeni Zotë Shahini. Po, mund të hiqen taksat për licencat të ndryshme. Në më thonë, ose mund të pauzohen ato, ose mund më stket kamat, në më thonë, dënime, në më thonë, rrëth atyre. Pra, mund të gjitha këto janë të hapëra për diskutim. Por, apo e ndihmojmë realisht biznesin ose sektorin cilën e ka prek pandemia. Jam kundër që të kurjohet favore disa bizneseve që ndoshta ja kanë pahajrën pandemisë. Pra nuk jam kundër që se cila mos të i prekë se cilën biznes. Duhet preken ato bizneset cilat i ka prekë pandemija. Pra ndaj duhet studime, duhet shifin cilat bizneset po kanë falimentu, cilat janë në prakt falimentimit, cilat kanë ullë numërin e punëtorve, edhe kjo, dhe më thanë, administratat atimore, edhe institucionet statistika dhe institucionet tjera e kanë letë me i verifiku këta. Për shkak se i kanë edhe mekanizmat në dorë. Jam kundër që të ndahet një bugjet 300 milion dhe thëtë do të shpërndajmë bëjmë bizneseve. I shofim shtetet për ndimore, se qëfar masa është kanë dërmarë. Po, është e vërtet që e kanë ndihmu se cilën qytetarë. E kanë ndihmu se cilën qytetarë me qëllim që të ketë kesh në qarkullim. Edhe në një mënyrë të zvoglej depresionin që mund të asjel pandemija.
por e ka ndihmuar edhe secilin biznes I cili është prek prej pandemisë. Ndonëse në shumë të vogla. Në shumë të vogla, prapse prap është, do të thonë është inkurajues ajo. Dhe ato që tha me shumë drejt zoti Çahini dhe unë e përgjigjej për këtë subvencionimin e eksportit. Ende jem prej vendeve të pakta që nuk e subvencionojmë eksportin. Unë vetë punoj në një projekt të bashkimit evropian e shos sa me vështërsi bizneset tona arrijnë me dëbërtu në trejgjë tjera. Dhe realisht qeveria jonë, ambasadat tonë, dhe më thanë, Ministria Punëve të Jashtë me kudiune, asociacionet të bizneseve, me kanë vështirë me ndihmu biznesin që me dalë në trejgjë tjera. Pa arrit, bizneset tona mu zhvillu edhe për drejgjën ndërkombëtare është problemi kriju edhe vendet rejet punës. Qartë. Do të shajini, për këtë vit, pra për vitin 2021, në ligjin për rimëkëmbje ekonomike janë barabar dikon rreth 220 milion euro, nëse nuk gabohen, pra që do të ndikojnë, ose drejt për drejt, nga ligjin për rimëkëmbje ekonomike që do të investohen dhe do të ndihmojnë qytetarët dhe bizneset. Është shumë e vogël kjo në karshim me kërkesat cilat I ka biznesi? Në munges të propozimi I Aliancës Kosovare Biznes është platformë. Është platformë ekonomike, është platformë sociale, është platformë që ndihmon institucioneve shtetënore të Kosovës qoftë ato tanishme, qoftë ato të ardhshme, por edhe partitë politike të marrin këtë material të gjitha dhe të shikojnë, të analizojnë dhe të mendojnë se a mund të përballen këtyre kërkesave, të cilat në mungesë të fondeve që shteti I Kosovës I ka 220 milion ne I kemi afruar, në masi nuk ke mundësi që ta ndihmosh qytetarin, biznesin, atëherë duhet ti falësh borxhet e këqija. Duhet që të shikosh si kanë ardhe ato. Ta marr një shembull. Dje një biznes I cili kishte një borxh nga viti 2015, I cili ishte një borxh mesatarisht rreth 20.000 euro, dhe këtë kohë atina I kishte bërë 140 mijë euro. Prej borxheve, prej ndëshkimeve të ndryshme, interesit. Çfarë interesi ka shteti që ta ndëshkoj atë shumë biznesin, kur ai nuk ka mundësi të paguaj atë borxh. Prandaj, kjo është mundësi e mirë që ta liron shteti vetë vetë nga kërkesat jo reale, sepse ato kërkesa jo reale janë të gjitha ndëshkimet, të gjitha ato borxhet të cilat janë kriju me vite, e kanë hup fuqinë juridike për të marrë ato. Ne dimi të gjithë bashkë se borxhet nga administrata timore të Kosovës. A nuk do të ishte e padrejt për bizneset të cilët kanë qenë I kanë paguar taksat, tatimet dhe nuk kanë pasur ndonjë vënëzë zotë Shahini? Në këtë rast sipas analizave tona, bizneset të cilat I kanë borxhet, ato I kanë paraqit sipas vetvetes dhe kontabilitetit të vet, por kanë bërë lëshime gjatë paraqitjes, sepse ne dimi se mbi 85% është me vetë deklarim të bizneseve në tatim. Dhe ato bëhen lëshime, bëhen gabime. Dhe ato gabime nuk duhet që tash të ketë këtë ndëshkim kaq të madh. Nuk duhet që të ketë këto. Pra ju kërkoni që edhe para vitit pandemik të falen borxhet që janë. Natyrisht, këto kanë bërë ka bërë Shqipëria, çka i kemi këtu Shqipërinë, I cili ka bërë një lëshim të madh, I ka falë të gjitha. Po ashtu kanë bërë edhe vende të tjera Bashkimit Evropian. Në mungesë të fondi ju ka dhënë mundësia që ata mos ndëshkohen dhe ju kanë dhënë shumë të mëdha të mjeteve. Prandaj platforma e Aliancës Kosovare biznesit është për rikëmbje ekonomike, është për ringjallje të ekonomisë, është për mbështetje të ekonomisë, sepse me 220 milion të parapara me para buxhet. Para me buxhet këtij viti. Këto janë mjete shumë të vogla për të cilat nuk janë gjitha për biznes. Janë të ndara në disa kategori që biznesi ka më spaku. Prandaj koha pandemia për disa sektor I ka shkatru, disa I ka avancue. Dhe ne edhe mjetet kur janë nda vitin e kaluar, ne kemi ngritë zërin tek qeveria Kosovës që ato mos të jenë të gjitha lineare për të gjithë barabart. Për arsye se nëse sektori farmaceutik apo sektori ushqimor, furrat të ndryshme, mullet të ndryshme, kanë punu me kapacitet edhe më të masë që kanë pas dhe kanë kriju përfitimet më dha, kurse sektorit e tjerë janë mbyllë
jo me fajnë tyre, po me vendime për të ruajtur shëndetin publik, atëherë edhe mbështetja do të jetë e ndame. Gjë që pajtoj që këto nuk duhet të përfshin gjithë, por borxhet e vjetra, ndëshkimet dhe gjitha këto mbështetje, ta marr shembull, a nuk është humanitare dhe sociale që t'u jepet mundësia shtetarëve që të legalizojnë të gjitha kyçet, qoftë në energji elektrike, qoftë kanalizim apo në për ujësjellës që janë bërë në mënyrë ilegale. Ty i pët pa ndeshkim, ai e shfrytëzon ato, ta legalizon. Në nën tjetër, a nuk është sociale që qytetarëve të vendit të gjitha dokumentat që duhet të ndrojnë këtë vetë dhe këtë vetë nuk ndrojnë këtë qytetarët e Kosovës, vetëm ata që i dela fati. Dhe ata që aplikojnë për herë të parë. Për herë të parë. Ty i pët mundësia pa pagesë. Çka është kjo e keqe? Kjo nuk është diçka që por zoti Shahin në këtë situatë mund të inkuadrohet edhe zoti Mulaj po, si të mbledhen të hyrat për vitin e ardhshëm. Nga këto që ne kemi thonë, nga këto nuk humbin të hyrat të cilat planifikohen të hyjnë. Ne po flasim për të ato të cilat kanë dështuar të merren. Qartë. Jan disa që këto janë ta marr shembull për letër njoftime, dokumentacione dhe pasaporta brenda një viti janë rreth 100 euro që duhet qytetar, nuk janë për shtet nuk janë asgjë, por për shtetarit është solidaritet i krizës. Zoti Mule? Prap, do të them, jam an blok, do të them, jam kundër faljes së borxheve an blok dhe realisht unë e kuptoj në aspektin juridik shteti nëse nuk i rri gati, si thuhet, mbledhjes së tatimeve dhe çdo vonesë mbledhje tatime është barrë rond për edhe për tatim pagusin. Unë e di ato biznese që kanë probleme me pagesën e obligimeve ndaj shtetit, shteti do duhet të riprogramonte. Të shifte realisht mundësitë se cilët biznes, se biznesi realisht a ka mundësime me i pagu. Jo se cilët biznes është, si thuhet, korrekt në raport me kryerjen e obligimeve. Ka edhe biznese cilat, dhe më thonë, kanë qarkullim të mirë, kanë fitim të mirë, për nuk i kryerjen. 15% është aja. 15% nuk është e vogël. Po edhe nuk është e vogël krahasim me 85%. Jo, pajto. Me vetë deklarim. Po kur po mbledhet shifra përgjithshme se faljes së borxheve. Që po, janë diku rreth 40 miliardë. Po. Po përfitojnë kompanitë. Borx real, po, gjeja. Po përfitojnë kompanitë cilat kanë çarkullim. Janë plus 300 miliardë. Po. Kjo është ajo. Po përfitojnë kompanitë cilat kanë çarkullim qindra miliona euro. Se nëse një biznes i vogël me 2-3 punësum i ka borx shtetit 10.000 euro, 5.000 euro dhe 10.000 euro. Një biznes i madh me 5.000 punësum, po i ka 1 milion, 2 milion, 3 milion, 5 milion borxh shtetit. Pra, krahasumet tatim paguesën e vogël me tatim paguesën e madh, i cili në mënyra të ndryshme i ik pagesave obligimeve ndaj shtetit, dhe dikush në ATK ose në institucione të tjera mshël njërin në sy, aty grumbullohet të dikur i falen. Ne jemi dëshmitarë se këtu ka ndodhur në Kosovë. Po ashtu të energjia të kyçet, për shembull. Mos harroni, operatori kjetës është operatori pavarën. A ti nuk i intereson. Dhe me thanë, shteti borgjët, dhe me thanë borgjët e individit. A ti intereson me mbledh borgjët e veta. Nëse shteti hyn garant me i rimbursu, dhe me thanë, borgjët e qytetarve, është një kostë shumë e madhe. Energjia elektrike... Nuk falet energjia elektrike, së është... Në energjia çdo 30 ditë, nëse nuk paguhet shkëputet. Prandaj nuk flitet për po, borxhin janë... e energjisë, por për kyçen e energjisë. Po, po. Kjo është diçka tjetër. Kyçja e energjisë, po prapë paguhet operatorit privat. Prap, nëse rimbursohet shteti. Operatori privat nuk është i pavarur sepse e ka rregullatorin, e ka rregullatorin po, që e kontrollon kecin. Dëgjoj, pa e ka një kontratë me shtetin e Kosovës. Pikërisht, nuk është i pavarur, nuk është kompani private. Secili, mos harroni, është hyrë shërbimin për shtetin. Në shërbime për qytetarët. Dhe shteti ka mundësi këtu, që ka marrë në Kroaci, ta marrë shembull, që shteti i ka marrë riprogramim edhe të kamatat bankës. Po. Dhe i ka marrë edhe 60.000 kredi të shtetit, të qytetarëve për mi pagu shteti. Jam pro kësajna që gjdo obligimi biznesit ose qytetarit, edhe karshi shtetit, edhe karshi bankës, shtetit të jetë faktor kyç në riprogramim, në lehtësim, në ndihmim, por jo në falje. Pse jo në falje? Se çdo 70 vite, neve na përsëritet e njëjta situatë që e përmendë Shqipërinë.
cilin edhe ne kemi pasur një vendim faljes. Nuk ka asnjë vend tjetër, po Gjermania thot gjatë kohës së pandemisë, ky sektor I biznesit, I cili ka vonesa në pagimin e taksave, nuk ka kamat. Që në Kosovë nuk e ke këtë. Edhe që nuk ka reagu, pëthuese, askush në Kosovë. Për post aliancë Kosovar biznesit. Dhe me thanë, tash, janë disa masa që janë me drejtë, që mund diskutohen, por duhet shqiet atë kostoj edhe humbit që mund shkaktohet. Ja tha, fatoni që ku do t'im bledhim tatimet? Qërë do t'a bëjmë mësi? Cili prej asociacionet biznesit vi ka thonë shtetit, hynë bërqë, merë bërqë të fondi monetarë në ndërkomtarë, të banka botërore, të një institucion tjetër në ndërkomtarë, që të kryen obligime ndaj biznesit, janë qindra miliona euro që shteti ka obligim ndaj biznesit. Nëse merë strukturën e borxhit publik, që është dikon rreth 18%, dhe shikon ku janë investu ato, po thuaj se asë njën, kur të merë borxhit publik, dihet për shka, merë për të mirë të investimin në publik. Po pra. Por jo për të kryr obligime dhe për të akomodue mungesën e fondeve. Prandaj, unë jam kundër që fondet mbledhen për rroga. Ne nuk po kërkojna, edhe si kemi kërkuar qeverisë Kosovës, si kemi kërkuar që të hynë borx publik për mi marr borxhet, për mi lua borxhet. Por ti fshin borxhet të cilat I ka qytetari dhe biznesi ndaj. Sa është në tërësi, thatë që rreth 1 miliard euro. Ndikimi mund të jetë rreth 1 miliard euro. Që ta marëm shemës? Ndikimi faljes së borxheve. A në tërsi? Vetëm po. Ta zbërthej nëse ka mundësi. Nëse qytetarët dhe bizneset kanë borx qoftë në administratë hetimore të Kosovës, qoftë në dogana të ndryshme, borxhe të grumbulluara me vite, nuk janë këto borxhe të krijuar gjatë pandemisë. Janë në vazhdimësi që pas pavarësisë dhe këndej. Prandaj, këto e kanë hup fuqinë juridike. Nuk ka mundësi as mekanizëm për t'i marë këto. Ato mbetin databazat je, sepse administratat I morë Kosovës boshet që janë ma shumë se 6 vjetë e hum fuqinë për t'i mbledh ato. Dhe ato seleksionohen si boshet e këqia. Dhe ne po flasëm për boshet e këqia. Ne nuk po flasëm për boshet edhe kemi thonë këto. Me kushtet paguën vitit 2020. Nëse janë kryu boshet të vitit 2020, ato të paguën dhe në qëshor të vitin 2021 dhe të falen gjitha ato që janë të mahershme. Prandaj, kjo është mundësi që me diskutue. Qartë. Kjo është mundësi që shteti mund të jep këtë formë subvencioni. Nuk ka mundësi me të dhonë, për nuk për të dëshkoj. Dhe kjo mund të ketë në format të ndryshme, nëse janë borxhe të gjithë mbarshme, në Kosovë të grumbulluara dikon rreth 400 milion. Dhe nëse e subvencionon qytetarin për të ardhur për kyçje, pa e marr asnjë euro në kyçje dhe në legalizim, edhe të ekonomisë, edhe të kyçjet infrastrukturës, edhe marrjet licencave, dhënjet licencave, dhe këto e rrit punësimin dhe ndikimi se a ta marrësh janë maskat, a janë maskat obligative për qytetarët. Pse duhet paguhet të vëshëja për to dhe pse për çka duhet paguhet? Nuk ka askon vend në botë, e kjo obligu duhet me lirue, ose duhet me adhon. Prandaj, kjo, ne I kemi pa qytetarët janë dënu për maska. Dhe këta qytetarë e kom pa në disa raste kanë thonë nuk ka mundësi me ble. Çka të bërë, mos delë në qytet? Dhe për këto duhet shtetit të subvencionon. Është vakcina, jenë da 20 milion. Euro për vakcinë. Nga ato 220 milion nga 220... I para par për vitin këtë vit. Po, dhe ato, për çka e ndosë, për qytetarë që nuk kanë mundësi me ble. Prandaj, kur është çështje shëndeti publik, kur është që shëndet publik është stresi. Se ne kemi parë që qytetarët kanë stres të madhë, kanë për shkak të borxheve, qoftë ndaj operatorve me zveti. Se pandemia, si pas AKB-s, ka krijue në një borxhe të madhë dhe në një munges të qarkullimit të pare dhe të investim rrëth 3 miliard euro, duke përfshirë këtu edhe investimit e huja, edhe qarkullimin e mbranshëm, edhe diasporën, edhe mungesën e bugjetit të cilin shteti e ka këtë vetë shumë matë madhë, vitin e kaluar e kam fjallën, shumë matë madhë, këtë vetë ka mundësi dhe shteti është, shteti jonë, është përfitusi më vogli I fondeve ndërkombëtare, në munges të ligjeve, dhe në munges të vetëdijes se
deputetëve tonë se sa transhishme ligjit për inkëmbje ekonomisë, sa transhishme dore ati për të ngrit për ratifikim të marrëveshjes ndërkombëtare financiare. Zotë Shajini, minuta televizive shkon njërë zakonisht shumë shpejt dhe në dëshirën për të nxënë sa më shumë temat për diskutuar. Zotë Imulaj, kemi pasur për të 10-ën herë tentime, pra për të 10-ën herë ka kaluar ligji për inkëmbje ekonomike në kuvend. Dhe tani, a do të jetë ngjarje njëjtë sikur epizodat 10 epizodat me ligjin për inkëmbje ekonomike të vitit 2020 edhe nga qeveria e jashtme dhe nga përbërja e re e kuvendit që do të jetë. Përderisa nuk kemi pas asnjë reagim qytetar ose asnjë reagim të shtresave të ndryshme, biznesit ose diçka tjetër, pse atëherë politika me ndjen në lloj rreziku nga domethënë ka pas një lloj komoditeti të jashtëzakonshëm. Kam frikë që edhe tash, nëse shtresa të ndryshme, sidomos biznesi, nuk e shef rrezikun që po i kanoset nga pandemia, nga mungesa e vëmendshmërisë së politikës, ka shi kërkesave të veta, mund të na përsëritet të njëjta situatë. Unë do t'ja kujtoj zotit Shahini që Gjermania është prej shteteve më të pasura në botë dhe rezistoi deri në fund hyri në borxhe për të 3 trilion. Po. Për të futë në ekonomi. Kosova e vetëm në shpresë që mund ta ketë pas vitin e kaluar edhe si vjet është. Hyrja në borxhe për të realizuar sa më shumë investime kapitale. Për të futur sa më shumë cash në ekonomi, në qarkullim. Për të kriju lehtësira që të vinë sa më shumë diaspora me që mund të jetë një lloj infuzioni në ekonominë. Jam pro pauzimit të pagesave ndryshme, të kamat vonesave të ndryshme, të eliminimit të disa borxheve që mund të jenë të kriju gjatë pandemisë, të disiplinimit të bizneseve, të studimit sektor pas sektori, biznes për biznes, me qëllim që ndihma të shkoj të i duhuri, ose të e duhura. Jo ndihma të shkoj në djerë gjuj në hava dhe kusht merë prej sajna. Jam kundër kësaj, kam qenë gjithmonë, do të jem gjithmonë kundër. Jam kundër që një biznes i madhë që punëson me mia vetë, që e ka të lehtë, sepse ligje lijon, fitimin me këthy në investim, edhe mes me pagu taksa shtetit, që është me drejtë kjo, që i forti, ka të mund gjenë lidhje, ku donë, të në do institucion, që nuk pagu në obligime dhe i shtetit, që shtetin fund të fali kje këto. Me një biznes, i cili bën përpjekje titanike, mos harroni, nuk jam jurist i mirë, po nuk e di çka thonë jurist i mirë, domethënë këti vendit edhe jurist ndërkombëtar. Qeveria e Kosovës, me vendime të caktuara, ka kufizuar veprimtarinë e bizneseve, ka mbyllë biznese, ka mbyllë domethënë, ka thonë s'ke drejt me punu për shkak se potencialisht mund të jesh përhaps i virusit. Dhe nuk e ka kompenzuar biznes. Nuk, domethënë, nuk ka drejt shteti. Nëse unë paguj me ligjë, jam themelu me ligjë si biznes, qeveria me një vendim administrativ ka thonë dhe në ora 6, dhe në ora 5, këto ditë s'keni drejt me punu, dhe më ka kriju humbje. Pra, duhet analizohen cilat biznese qeveria me vendimet veta u ka kriju humbje. Cilat biznese, për shkak se një biznes s'ka punu për shkak të vendimeve qeveritare, po në një mënyrë ka infektuar dhe biznesin tjetër që ka punu me te, edhe ajtë të ndihmohet. Jo bizneset cilat kanë pas mundësi të rrisin vëpëntarine vetë. Shqyqyr që kanë pas mundësi edhe disa të rrisin vëpëntarine vetë. Por trajtimit jetë ndryshe. Por trajtimit jetë ndryshe. Realisht, vendimet e vitit kalume, të qeverisë kalume, të ndihmohen gjithë, ka qeni pa drejt. Ashtë i pa drejt, do tjetë i pa drejt nëse njëtën mjërë, dhe më thamë veprovet. Zotë Shajini, jemi në minutat e fundit. A keni ndërmend që të takoni partitë politike, apo kjo është ajo që ju keni propozuar dhe kushdo të merë parasysh propozimit e juaja? Përshka se gjithmonë flasim që pra me 4 me shkurt do të kemi zgjedhje. Platformën e Aliancës Kosovare të Bizneseve dhe qytetarëve të vendit, që ne kemi parashikuar dje dhe kanë tash në tavolinë të gjitha institucionet shtetënore dhe politike, është një material që për të diskutue, dhe qeveria e Kosovës, e cila ka mundësinë e para që të reagon dhe të reflekton pozitivisht,
Nëse I merë këto pika dhe realizon, do të bëhet qeveri lidere dhe modele në Ballkan për mbështetjen në qytetarit dhe të bizneseve, gjë që kjo mund të reflekton pozitivisht edhe në rritjen e performancës së qeverisë, por edhe të partive politike, sepse nuk ka qytetar I vendit e cili do të kundërshton mbështetjen e qytetarit cili nuk ka mundësi për të mbijetuar. Ne mund të kemi koncepte politike të kundërta, por ndaj të atyre që janë në krizë, ne gjithë jemi solidarë. Pra ndaj, ky program është solidarë, ky program është edhe kjo platformë është edhe që I afron solidaritet, qoftë shtetit edhe partive politike, për të krijuar mundësinë e mbështetjes qytetarë në mënyrë të drejtë për së drejti. Pra ndaj, do t'i apeloj edhe në këtë misioni juaj, që ata që kanë mundësinë, e që është thotë qeveria e vendit, sepse është deblokimi I llogarive të administratës tatimore të Kosovës, është një vendim shumë I thjesht që nuk I kushton asgjë buxhetit të vendit për të zhdeblokuar për 6 muaj të gjitha bizneset shtetore, të jepet mundësia që ata me aktivitet të kthehen. Asgjë nuk I kushton shtetit, sepse projekcionet e buxhetit nuk bëhen në format borxheve. Dhe asgjë nuk I kushton shtetit të heqë këto obligime të cilët qytetarët janë ngarkue pa nevojë. Nuk ka në asnjë vend dëshkim më të madh që ka Kosova dhe biznesi saj për vonesa. Pse mos tiqen këto? Pse mos lirohen qytetarët dhe bizneset, të cilat janë të shumta? Nga këto kërkesat të panevojshme, të pavend dhe gjitha këto, nëse marrëm, bëjmë një analizë të borxheve të cilat dhe ngarkesa që I ka bërë administrata tatimore e Kosovës dhe dogonat në periudhën e kaluar, kur ka qenë bordi pavarur, mbi 70% janë kthyer mrapa dhe janë kthyer pozitiv ndaj bizneseve. Prandaj edhe këto borxhe janë të dyshimta që janë reale. Zoti Mulej, për fund, shkurt ju lutem, cilat do të jenë tri veprimet ose veprimet kryesore dhe urgjente që qeveria jashtme duhet I marrë? E para, unë para sot pa para gjykuar, pra fituesin dhe kush do të jetë në qeveri, për shkak se është qeveria në detyrë, por zgjedhjet do të mbahen për të krijuar një qeveri re. Cilla do parti që I ka hyrë kësaj garës zgjedhore, duhet të angazhojë ekspertë më të mirë që të krijojnë programet më të mira për këtë vend. Të menojnë zgjidhjet e problemeve konkrete që janë grumbulluar për vitet të tona. Nuk janë vetëm problemet që I ka kriju pandemia, janë problemet që janë kriju prej faktorëve të ndryshëm, prej mosdijes, prej, domethënë, politikave të këqija, korrupsionit, politikave të këqija, pra janë një sër faktorë që janë diku. Prandaj është, si thuhet, kjo fjalia koha e fundit është ndoshta tepër e madhe, por është koha kur është dashur me mendu partitë politike me I zgjidh problemet e këtij vendi një nga një. Me fillu me mendu me zgjidh dhe zgjidha sot një, nesër një, mas nesër një. Nuk thuhet duhet të eliminohet propaganda. Edhe u bëjthirë edhe medjave, të krijohet sa ma shumë hapësirë për debate rrëth problemeve ekonomike, rrëth problemeve që të angojnë qytetarën e Kosovës. Na I lëndë, na lirojnë prej debateve cilat politika jashtme është politike cila realizohet për se cilës parti, me pak diferencë. Kemi nevojë shumë të I dëgjojmë cilat janë zgjidhjet që ofrojnë partit politike për jetën e qytetarit, për rimkëmbjen ekonomike e këtij vendit, për të ardhmen e këtij vendit. Zotë Shajni, shkurt. Veprimet urgjente që duhet merren. Qytetari dhe biznesi I Kosovës është I lodhur nga kriza. Dhe politika dhe politikajt të cilët po garojnë për të marrë hise në pushtet, duhet të kenë parasysh mirëqenjen qytetare dhe mundësinë e rinkëmbjes reale të ekonomisë së vendit. Platforma e jonë është mundësi e madhe për ta. Është mundësi e madhe për të kthyrë në vota. Nuk ka qytetar I cili nuk do të e prek këto dhe kjo është mundësi që ata të përfitojnë në vota. Për shkak se këto kërkesat tona mund të reflektohen në ekonomi, të cilat janë më të rëndësishme, në ndërmarrësi, në inovacion, në thithjen e investimeve të huaja, në qëndrueshmërinë e biznesit vendor, në humbjen e kërkesa të qytetarëve për të ikë nga vendi nga kriza. Janë kërkesa për cilat do duhet të mendojnë politikanët pozitivisht dhe jo vetëm t'ja kërkon votën, por t'ja afron mundësinë dhe besimin
për të nxjerr nga gjendja e krizës. Mirë, zotë Shahini, kaq kishim kohë, do të mua faleminderit shumë që ishit pjesë e ekonomiksit. Shikues të nderuar, kaq kishim për këtë emision, faleminderit shumë që na ndoqët. Mirëmbëjtje dhe shihemi në emisionin e radhës.